Shumë fjalë, po asnjë veprim. Shumë libra, trajnime pa fund, dëgjon njerëz që flasin fjalë bukura edhe që tregojnë histori të bukura. Kjo është diçka që, shikon, në momentin që ti shkon në një trajnim ose ndjek një program, truri jot thon një lënd, një dopamin, e cila çliron një kënaqësi, edhe ti ndihesh shumë mirë. Problemi është që apo ka implementim, apo ka ekzekutim të gjithë. Nëse ti po bredh nga trajnimi në trajnim, nga libri në libër, nga kursi në kurs, shkon, vlen, bën, nga trajner të ndryshëm, nga njerëz të ndryshëm që flasin bukur edhe që tregojnë bukur histori, këtu mirë se erdhën në klubin tim. Këtë problem kam pas dhënë. Gjithë problemi im ishte që sa më shumë thoja, sa më shumë lexoja, sa më shumë orë studioja, aq më tepër zhytesha thellë dhe implementimi ishte jo i vështirë, po gati i pamundur. Cili është problemi këtu? Problemi është mbase, ardhur koha që të mendosh se ty të mungon një që quhet business coach, një person i cili mund të ndihmojë ty që ti të zhvillosh aftësi të ndryshme për sa i përket pjesës biznesit. Mund të ndihmojë që të ndryshosh aftësitë në shitje, në leadership, në strukturën e biznesit, janë aftësit të cilat janë të lidhura ngushtësisht me biznesin tënd. Nëse ti mendon që të shkosh nga trajnimi në trajnim është një mënyrë për të rritur fitimin e biznesit tënd dhe nuk po shikon rezultat, mbase po përjeton të njëjtën situatë time. Unë kam studiuar dhe nuk kam lënë trajnime pa shkuar, nuk kam lënë trajnime biznesi pa shkuar. Dhe vetëm një gjë mua më ndihmoi. Pasja e një business coach, ai mori më dha kthesën dhe ai më vuri në shina dhe në implementim të gjërave. Unë jam një business coach i cili ndihmoi pronarët e biznesit në 6-7 shifra të zhvillojnë aftësitë e tyre. Nuk të duhen shumë aftësi biznesi për të pasur sukses. Nuk të duhen të gjitha librat e botës për të pasur sukses. Nuk të duhen mira orë studimi për të pasur sukses. No. Një aftësi biznesi dhe ty mund të shpërthej suksesin në biznes. Një laser focus, një gjë shumë e fokusuar, ty mund të ndihmoj që të kesh progresin që meriton. Nëse ti ndjen ndër një pronar biznesi që ke qef dijen, ke qef njohurinë shumë mirë, perfekt. Thjesht çështja është që nëse ti nuk e implementon, nuk e çdo atë njohuri. Mund të t'japi një gzim për momentin, por nuk e çdo atë njohuri sepse njohuria e pa vënë në punë është kot. Është thjesht pse që kam një gjë aty unë, është si ajo, plani objektivave. Shumë pronar biznesi bëjnë planin objektivave, bëjnë atë planin e biznesit për vitin, e futën aty në qytetar edhe thotë e vendosën ndeshje dhe nuk ja tregoi askujt, nuk e shoh asnjëherë edhe do bëhet. No, nuk funksionon kështu, nuk ka funksionuar për mua, nëse për ty ka funksionuar, të lutem komento më poshtë dhe më thuaj. Business coach është një person i cili merret me projektin, merr biznesin tënd, analizon, strukturon, bën atë pjesën e matjes së punës, cilat janë defekte, cilat janë mundësi për përmirësim, cilat janë gabime trashanike që biznesi po bën, dhe pastaj ndërton një skedul, një mënyrë implementimi, një kohë kur do të implementohet dhe pastaj matet progresin në periudhë të caktuar. Nëse ti po kërkon një gjë për biznesin tënd, një gjë të tillë për biznesin tënd, shkarko e-book në këtë linkun më poshtë dhe mbase mundet që mund të udhëzoj është një manual udhëzimi që mund të ndihmoj tek biznesi. Nëse kjo video të pëlqeu, të sugjeroj që të ndjekësh dhe videot e tjera, krijosh një ide më të qartë dhe abonohu në kanalin tim dhe shtyp dhe butonin notification në mënyrë që të njoftoj çdo të marrë dhe të jente në orën 7 unë uploadoj një video të re. Për këshilla biznesi, për pronar biznesi si ti, të cilët duan të çojnë biznesin e tyre në një next level. Të presim.